Not calling! It's an honest... Oh, he got it! Rick! Sunt calzove, a veshët i dele da deli atë veshët. Jo, a i mi kum hi deles. Vetë që shtu mu ma shumë pëm doker si bat spanseri, se si izbëleti. Jo, jo, na i më kapim e kise, adin qka, kalzon baba, prindi, prinduci, lozonjari, që daja i su kon që shtu, vesh mandej, beteja te kanë dopsu. Po ty beteja po të dashkan, po jo ty zdon beteja. Ty dën luftra të mëdha që të lëmpi disa beteja, se ty një beteje qatë banë, ty një beteje pa ta heka një kilë dy. Ty dët artilleri të ranë, tenka, me ti këmpësëria, e qatë herë vjen në vitë. Qashtër, qashtër, nej, ngot nej, po të kalëzë diçka veç në besë. Oh, besë e shqiptarë. Sa vjen që kë 28 nëntori, po. Dita e flamurit, po, festa ju në komtarë. E ju në. Tërqeth të më qohën të nalë 13 metra, beson. E vërtet tull, se është edhe 28, është fundi nëntorit, edhe dimen edhe ftoft, është normal që të qohën, edhe këtu në zemin kur s'pëlshën. Jo, ma e, nuk ka probleme lëshu në zemin se në zemin me hukama. Edhe plus vi njerëzit fillojnë me valzue, me kurcy, a pëtë nuk është në zemin vetë vetiju. Po, shka? Qka për shikon ashtu i dënik? Budalën për ngaj. Budalën? Cilin budalë i dënik? Ue? Naim, qa po kënon mërë kjo? Në gitarë. A, me i kje përbak. Labinat, qa po mërë? Labinat! Qka je tuk nuk shtu? Tuk nuk, vla se m'ke pagu, sa m'ke pagu, t'knaj. O, hajvan, a e din që sot është 28 nëntori dita flamurit, edhe dita pavarësis Shqipnis. A e din prej kujt jemi pavarësu, prej torqve. Prej torqve jemi pavarësu, tim knon torqesht. Nuk kemi pavarësu pe torqve të lumbace, po pe perandoris osmane. Ue, ue? Qashtu është? Qashtu është? A je mirë? Mirë, po, është një farë që... Ta shë tutje fillo këno Shqip. Shqip edhe sa ma qartë. Qartë kejta. Nisrit në Londër, shkune Isa vole fini dhe kras Dhe shami jo, o me pliste vë Kjo është pak ma i lasht, Saron, përgëzoj edhe për dukjen, edhe për ndjenjat komtare që shfaqën fustan, bravo, a ti ma garë katastrofë. Që shpë katastrofë, aspete që, na jem kalëzaj, qëka? Jo, Olon, s'pe kuptoj. Që shpë s'pe kuptoni, Kosova e pavarën, motër e Shqipnis. Ha, hajde, Emilia. Orhan. Kuku, bide, bide, aha. Jo qitë ushqim njerëzve. Jo, Ganimet, a peshet që nuk është të informu me atë ljumë të kukje të eze. Ta ljumë shë. Që të të kom përku në magarë. Sa djetë kia të ja? Ganimet, nuk me. Jo qënë ushqim që atyne që përësisin edhe bojnë pagesën. Haj tash. Nuk është kështu si për vitria? Që si për vitria? Si 7 vita të rio kjo. Unë e hetë si om të kuptuar hanë pëse të në kjo organizim e ti asë një reklamë se ke bo. Qëke e të fëllë, Lojdonik? E di normal, Lojdonik. Për ku i vinë nipit reklamë për festën e flamurit për sotit, për ke qyteti e din që veç unë organizoj parti ku që zi për ditë flamurit. Okej, o gjerës. Qëtë për qëtë? 13 metra në nalë. Sa
seriozisht. Ha, po mirë, mirë po tre. Mirë, mirë kuptoj. Mirë, po s'pe kuptoj. S'pe kuptoj, çu do të hapesh këtu çu kupton si Mitrovica, a bësh? Po, çu do, çu do të vëshë hi. Jo, jo, për të koja urën. Kullën, po e bën e bashkë. Ti kisha pas lëktë tu e shat dog si ta urën. Ha, ha, ha. Ai ti foto. Hai. Da vesh pak. La binot. Mzik. Pauz jam. Ska pauz, kom pagu, na kësha man. I juritur jam. Këmët me mbajl. Po me hajl. Shumë një që bak. Ta shpësh dhe nët. Po shumë dhe e që bak. Ate se polise me. Me bodi e këna? Inshallah. Për kua, bab? Po shpoj në Shqipëri? Kërës jam konë në Shqipëni, jo më reko këna koni. Bab, për s'ka, për s'ka në Shqipëni, për s'ka? Po djani jam, po shpoj në për në Shqipëtori për vërësis. Po i gosoj një mniri e së mundi e një... Magoj! Po, magoj! Po, magoj! Shana! E, bab, nime, ku tha që përshkojmë? Përshkojmë në Shqipëri, djallë jam, në Vlorë, për një vjetëtori për Varsis. Këqereve, kur ta rrejve, që këqereve kërëve. Mako, në komditarën e isa politinit, dajësis, kejtë shkruun që shka shkua atë Shqipëri me 300 të rima. Rekojti një me ditarën e dajësis? Dajës e kalon, e tërgojnë burat, e kish pastun dajës, e kitë tëftirë, pjallu amanet, nipit, nipit tem, avis. Po përni me a? Që e shikoni më zbesof? Hajde, ran, hajde. Që, nipit, nipit tem, amanet. Me kime, avniut, me kime, avniut, të ndroj nga shkrimi, po he, mëre, bab. Ju ka argju lopsi. Tërgojnë burat, e, qëre, djelë. Kina me shku kresi mas ditarit, qatë rrug kina me kalu edhe na litëshijët, retadim, që kanë hjek atër trimat, diso kanë shku në Florë. O, oh, ba, po ku mi gjetë trimat? Pa jasë kemë trimat. Trimat s'ka, po, s'ta që jemi, qështu? O, oh, ba, nuk shkuvët në Shqipëni, tash, apo një rrimë këto, e qelim lokalin, e lëshujem gjamadani via via mushët, fitujem që se shpenzime. Nuk ka shpenzime, po shkuvojna me kuaj, si dejës. Qysh babu në mi hyp kalita? Her i hyp të kalit, her të hyp kalit u edhe përshemit e të të kapat së shtu. Kane! Beko! Qa bona bre tash? Qa bona, po pse këndu, pse undrove? Po mirë ke vjeshe që ashtu. Kape me njerë me qëndi së flamurin. Orhan, me për qatë besë. Po, po pa tjeta për bimë. Hej, gonja e une? E familja? Qarë kjo, bre? Qysh për qo, kjo shi e dipat e dipet se dhe kanë pavarësin e Kosovës që... Da jem, shpjegoj javë. Ura, Gjavni, Kosova, kjo kënena, qika e muatrës e vogla e Shqipnis kësoj. A jo, mare, qek, a? Mire kose, mire kose, Kosova që 4 vjetë pavarësin, po, kjo 100 vjetë, qëfar një qika mezës, qëfar qika mezës, kjo PPK, stërni, pa... Një meza! Ejte, mas kështu, po shko, there lamin. Lamin do me marrë me veti babaj? Jo, i shala, mas la merë lamin a gjavne se gjunë, ko bura e mytë në i ka. Mire që, mire që. Oj, shpje, bora, a e një sajtë. Ade, qëm përshkoj në Vlorë, si da e isë të në herë, qëm. Bacë, u lue përsho pak, bacë, se je lodhë e ki bo gjitha tullë. Pa që fa përshumi me, se u lodhë hetë, ja përshkoj në si da e isë të në herë, që ka bo gjitha tullë, po, e ku pas në që topë, që e kanon da e isë, po s'mujta me gjithë nuk ka pështjel të ikonë. Nësër të tjavni. Unë sen nuk di për që po forë t'i pas. Jo, jo, as na sen zim. As na, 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 as
Hajde, hajde, se unë shkoj dita. O, bac, ngok nej. Pse, vlo... Pse nuk pashkon deri në vajtore me derdh në ujë, ha? A, se po mdo edhe kineve, që shpërte ka, o, qëto, ka dalë, Se ma kujtove, be, fejbe, se ma kujtove. Hajde, bac, hinë, mrena, jepja një dy fërkjan. Vjen, a unë nesëm. Bej, herë. Kone, hajde. Kujeni ti? Si marim ti? Nit, ku jeni sti? Shqipni më ra? Ma të parë Shqipni e lokalin kujt mi alon. Shko! Kërgje e zbola, veç tri pika. Taman, qa që vyjmë për analiza? Ku shkun këta? Ku janë? Shkun e kën. E rarnia? Po. Ue, e vadhë shosti, pa vëro tibën e losha. Ku ku mjetë vetëm në të janë? Ja, të bëmë më të kompozë që me ku vetëm e tim në janë. Mëre ploki zini. Pa ku e në shpije vore! Jo, bagat! Që o batë me ministrin, me nëntorin? O rime o lëmua! Qofte bekuar kjo ditë për jetë e motë, ha? Ja, minister, qërë e poshë, zotën që më qënë tërqirë, gjithën këtë ditë, qërë e nitë, 13 metra, qërë e... Rek! Huja, bacë! A njeve? Ha? A njeve në trahtaj? Ha? Nuk në murë me vetë i vlorë. A mosu biznis o lamua? Mos bo biznis o lamua? O, jo, mosu biznis. Dërgoj unë bashkë me fekuan, ha? E me qëka o djanë? Me vilis për të bacë, nita na i vëzi, që bësi zëk, qërë e... Me gjep a bas, me gjep ministris, po me shka! Qa po qëru? Qëre, te i pru, unë halu pak me pushu, e me pleqnu bashk me shpend dragobin, ka mira ma shkurt, me pri rrugën, e me mri dit e ndat. Qa po thët? Për han, ti je shpend dragobia. Shpend dragobia, shpend dragobia, shpend... Qa sa ronda? Bon, baba, o koni forta, o koni, po, e ti? Unë, drejis, Is boletini, edhe ashtu kthejt për i përgjohet. Që fat e lipit të, dajtë në rëllës të. Unë e përdu më konë Antigona. Mëna jam, a? Jo, jo, ajo Antigona kështë. A, në sa zemër, ti përdu Antigona, unë e përbuna Barigona. A, ma kështu flamurin? Jo, jo, e, o për qërto me lova, unë, qajo që e kanë dërtu flamurin. O, që se kanë dërtu për ka që disë. E ka që se ndiz dhe ama për të mërinë sa unë e për ndërdu. Qësh duhet me le? Një bolë, një brapsë. A diqka, merre që se ndese ti e tani në funda tyja që se emnin tem, unë. Po, mëre, unë e peqenisi, unë e pja që se emnin tem. Që... Gone, unë ja që se emnin tem. Ani, mëre, ja qesim... Ja qesim... Ganisara. Si ganisara. Jo. A ti qysh? Me palikusi. Sari gona. Vish po në një se ma mërë ty. Qa si një një akum njës mja bo, shqiponi. O qik, bo mo. S'folla vla, o qik. Najm. Urna qo. Najm. Qe bra qo avni. Najm. O qo. T
Tie, nu ești gura cuci. U, bo, ovni, u, ce fi am? Se po kishti? O, am një diqyshti, lujt gure kuci. Qele, qele, te ganimete, te... Unë e tezja e këti breqyshe patemi. Shpend, dragopia. E, shpendit. Bravo. Artist. Urdo? Një sekund. Jes, për di se ta smenet se ka, që për veti dajte në rolit, e unë e? Jete fatoria e loqk. Hej, unë po bona ashim thaci. Po s'ka egzistu ashim thaci atëherë? S'ka egzistu u, Ali. Nuk nisna vlo, Tarzan, nuk po nisna pa i do rolet vlo. Hej, po bona Isa. Nuk bona si Isa, Isa është lezonjari, prindi. Jo mëre Isa Mustafa? Nuk kanë ekzistu atëre komunat, nuk ka asat i fetja së më në shpunë. Kështu si graj. Artist, nisu mos e shkoj dita. Last nis na fajt gjithë identitetin të më. Hej, hej, si, bënë dhe në ta tërë që si na dole rrugë. A thue, ku shë këj more? Na i otoman. Otoman? Hej, me shku më fotografu more me ta? Otoman tha jo meda. Që po vjen? Vjen kokoqja. E të sështë puna mira? Po ka bua zes dit, ha? E të rëbua dit, ha? Rëzan pëllat haj zba me ka lukni, du të mu këthim rafsh. Po pëse? Pse, se zbën, bëdhët në tokë te me zbën me kalli u knej, vla, du të më këthuj, për shumë pipë makjeto me kalli. Bra, që është posrinët historija, ka një vete. Qështu, Ismail Qimolit, i ka dollë për para, ja kam pi rrugën Turqit, ka thonë zbën me kalli. Po, i madhi, lujë shkura kuqi, ka hapër u, qunaj. Shko, unë me shku me fol me ta, ha? Po de? Po, ti si lujë. Shpen, dragobija. E me mu. E po, së fanë shpeni me ty, o ljubi. Ja, ko, hajde qesë. E me mu e thësht. Aj, suksese, e thëpë shikomën. Shala, nuk mi bëmba, kine i sen shpendi. Jo mu i shpendi. Kone, i bita vita. Kë. O, nolja. O, e nolja, po. Ku ishje ti? Që i prejnë në rrugën izë bëlletinit? Qa ka t'vinë me ditë se ku shjamën? E s'më re këthe në rikëfert sa si ku më re shkelma shupljaka. Shkelma shupljaka. Ndëgjo ti, o ti, që asemni nuk ta di. Tani ne pokalojmë këtej. E ti provat la hysh neve shkelma e shpljaka. O, na e ma i sigur për qëto se... E, thash pas! O, lju... Po, thot e mira. E, pas mire. Ku pa tjerë? Momove! Qo boran? O, Leo, a gjavni qëpa lujë zgyri kyqi? Që këtu na mërë shkelma? Pa. E mirat, mirës është me shku ti me full me ta. A, ja, nuk ban? Ja, unë jam i zboletiri, i se nuk full me gjithë ken. O, ni bre, ni pate, ni be, unë shkoj blef me te. Qa është sa zemër, mos shko vetë. Ani, hajde me mu. Ku, unë e ty ja, unë. Kujtë mja non defin. O, ka daj bre, mos shko dhe valës, ja pe dhëm ti ati. Do, të në kam shumë në hongër kërejt. Hajde, Enis, kumë!
Qa po dhe da? Po dhe? Qysh? Ja dhe shpe 100 euro. Bravo, dhe qik që bravo. Hajde, nesu. Hajde, bojo. Hele! Hajde. Me 500 euro dhe me Rumuni kishe hi. Hajde. Cepar. Mele nalu mo! Aha, a thej që ti knëknë! Po të thej shak në në knët, a të shpë dhëm nalu! Ja, ja, pa mi jafë dhe teros livritin! Qe dhe te uroj luq! Ami, ka pe që të pas këtë qokë? Daluri! Daluri! Gërë që më shkum! Tu jetë se jetë, ka dal ju afrum nga nënës Shqipni, zemra malë mu bo mu edhe trimave të mi, mu afru shpeni e më tha, bac, a i ljom pak kuajt me pushu. Pushu. A, që ka koni i mesë, po, i mesë, ma ladhone, do bo ka kashta bari, diçka kisha angro, po ju kam të mi që. Burat një një anë e gratë nënën tjetër, që këmi një apsytë, që ashtu pushu, që më thotë? Gratë dulli në anën tjetër edhe bon gati bukën për trimat. E trimat që odheshin t'u bo hajgare edhe t'u lutë bëzë. Bëzë, marake, komplet! E që në bukën me bukën? A di një qysh? Gratë, do me thonë ti me legani me caran me bo bukën. Hajde, ja përshkojmë për shtrije më si. Hajde, unë ja përgjoj thirë. E që shka lutë për luatër bëzë? Po kur ju ka pas prishi i zbaletinit kë PlayStation 3-shi, mas e kë pas Fry se e nëzit. Kush më e nëzit qa kjo me folje kështu? Shoj më zbartet, e kom blep du me vone flia këto vëdallë. Ja, po nalëm qëtu, pengulli këto sin hon që... Albania sin dhe hon. Tarzan, hej, apo vjen lujnë bëz që të të qesin bëzin. Ja, se këtu po shkruun, burat ka lu bëzt e isa oshti ka pushur hi. A qesim na bëzim? E qesim, maje ti da binat, zë nuk bat. Maje bëzim. A ja, se maje. Se me maje tonë vlo? A din qka? Na im lygju. Une pe maje se kom qef, a din besom gnaq. Ja! Edhe të shliro. Une pe maje. Jo, une kom qef me maje, se o mirë. Ajo pjesa kur ta e në ciklu. Ja, qone pe maje. Okej. Moje fort. Bëzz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 
Që për ujnja me dy krena. Ej, kush më re qaj? Kush? Qaj një trim. Qyqja. Kush jeti o trim? Kalu e kënej pare avni boba, ja? Qa pa thëtë të sens me marrë vesh? Oh, biri, nanës. Avni. Jo, më se thera avnin, se po pushën thera orhanin. Je pja do fli, je pja do fli, më s'po këtidlë. Jo, këtë... Lene me këto sane, atë të nga sorë ministri. Ministri? Gjuje. Qësh me gjujt, mori, këpja këtë. Hajde ma që këni. Koko, helash ko ka bo. Qoj koç këto? Edhe këto bre, kuna gjetë bre, qap. E që kuna i plagës të shkë. Që? Qka ki kështu oj që që nëna? Orhani, mos pëtë. Okej. Nuk është kjo Orhani, po është shpendra ku kështë. Dërsa i tjetër në të bajtën tënde, është lujtë kërë kështë. Dërsa o të otoman. Unë isa... Unë lëmo, fekua dhe një duha me faristratën time për në Vlorë,
Edhe ja ku përfundova. Pse a ministrë si bishit autostradës po fari stradës a shket grupa? O, si orani. U dalë në para një humnere, ha? Që të dirë të ujë gila mua. Asa jo afrova dhonë që të dirë dhja uje, rëshita aty në humnere dhe ja ku përfundova. O ti, që i ka bonaj se në vakilomit. Më s'ka përmi ka të asin apde. O gobre. Ministrua. Shëndesim të unë. Ministrua, qenë ka nisur për në Vlor me fekuan, lomuan, një lipi-lipi në për faristrat. Hej, qa që kjo faristrat, a? O shku di unës, nuk kam një informata. O, jo në faristrat, me faristrat. Me për qopë. Me faristrat dhe nëj femër në jodja! O, jo, bre. O, gjipë jemi ministri si zamër e kam. Gjipë, gjipë, ja. Edhe? Ona në para një humnera aty që të djerë dhe uj, lami pasaj. Pasaj edhe une desha djerë dhe uj edhe rash në humnera dhe jash ka ndodhe. Qire, që ke bu që ke vaki lamit? Mo më bimë s'pa. Fala ke nga lami. Mare kë, ani bash tash, kur him në tokën e nënës Shqipni. Na e mëse qove, beti ne ka? Ju. Thereni për dikosh, thereni. Kakache! A thak më rëther ne, so mit njeri as mirë me bohë. Qka, najmë, graj kalit. Graj kalit, të të nëse di as ku dhe jesë graj. Frejt e graj. Shiky, frejt, mi dhe, i se di as gosin ku e po. Ka qenë me hajnë ujqit? Aji, di bo dollë bapa. Ti ka me fjetë, adi. Po, be, shpen, drago, bia pi gro kallit. Qeni ti gro lyjgjy. Lyjgjy mi gro kallit? Lyjgjy, muste që ti dejko intelektuale, po shkon po gro kuale. O, abni, që une? Kalimete, rriq aty. Po, po, kjo mundet. Kjo mënët, që është rëjqë aty? Kjo i gra, që njësa i ka durët, me që ato durët, ta ka rëjtë që një malje ka rritë, së me të gra përë. Durët! Nere e këtë dërësën, ja! Nore da këtë dërësën, bërë a këtë dërësën. Burda, Osman Lim, me mleqëti. Ane, që ato thonë be? O, po thë zbon me kalu se kjo tukë otomane. Qërë e ti, së lije a i birë në unë e që ndalë fesë e shqiptarit. Rasti neve së mundësh më në ndalë marshimin tonë për flamurën e shajtë. Bravo, babë. Ko shqiptarë, dinonën tonë e në shora, se na dhe ashtu pokalojmë. A u kry baba mujmë tash. Bravo, babë! Bravo! A së pokalojmë? Qebre se unë e flasë me ta që ta! Apo t'ja ndi? Unë edhu na? Jo, defin s'ki kujna mjallu. O, otoman! A e një mirë mas pari. Arri 500 euro edhe në shënë rrugën me një herë për qëtuhet. Hej, s'pas në more pare mu. A prena një kartela? Jo, gani hajde e cilë shaj e rrugën sa s'ta këmë firë pëkimin. Zarandina, tur! Tur biras, kur qim djolla gjakësë? Pa, s'pa përmene pëkimit i këmë fletore? Jo me qëfar, send. S'pa përmene, do me thonë. Jo, bërë. Zarandina! Bekimi s'po përmenat kërkun atë farë fletore në dajesis, po tash është taj momenti krye madhë kur t'je hje kapelen edhe kalëm prej anës otomane në anën shqiptara. Të na, po. Qashtu po shkryke? Jok, jalla, jalla! Ka kache, du, është gëldinit, prit. Ka kache? Qabam, oldi. Kujë është? Qabam, qabam, hajë mirë. Kësë hangre në ojqit. Hajde,
Hajde se punisemi. Hajde. Artist. Hiçmi këta dy. Kuj morë por zotin? Kuj morra i morra me një fshat që të vlonë Shqipnin në atë teritorin e në me një farë fshatin Lavasha. Po të vizë. Se po le vizi do bëjt cop. Hava me kuku për një. Dhe shta qa puna ty? Hava me kuku s'pë ditu lëvace. Po të pse i morë këta? I morra, mu duk ma shumë tërsh vlonë. Hej, ojo, mu qka të dëni bëm një vishme më vëra, mos më vëra. E traktor, bre traktor. Mu edhe avnin dirisht vrana nisi se kem nërmen me nëllë rrugën. Hajde avnin. Kërmode, si manifestim është, nuk o bashkë krejtë ashtu për një menë. Cili është kapo këtu? Qarë thotë më qarë thotë. Cili o maj modhe për juve? Pa baba kështu. Cili është babaj? Babaj? Qërë që kështu. Cili të gjitha të holla që keni? Orë gjajo, unë i kam parat për vete. Ja. Kokoqe, a i pote që të pare, s'ti dhash ma herët të këtë. Ja dhe unë kam ca lek, euro. Ja ku i ke leket, zhogu. Ma jep e atë kapelen. Jo! Ka ku që nuk ta jep, me di që të anoni kërë. Se me gini hek, që të okorë, se ka hek bobe. Qardo, ona imi, qardo! Jep jamër e kapelen, sara more në qopë. Po i këmë dhe të jep, që të një jep edhe sotro. Ja ku i keni, për kapelen. Që edhe une, qito, për djallin tem, edhe për një gru, Ganimetën. Bravo, babë. Kokoqe! Që, mërë! Labinoti! Shantë, a me besto 500 mjërë është të dhashtë aty marës? Aja avne bre? Ai. Ote sa gone. Ha vë kuku. Lande, a bën me kurse Kosovti tek ti ja 500 mijë euro mande. 500 mijë euro. Ti do vesh me ne. Ai u posi sollët, nuk do e kthejm këtu. A bën me kurse kur shkojm Kosov, a ne kur shkoj ja u bin 1 milion unë. 1 milion. 1 milion. Ti do vish me ne, e ju, po nuk i sollët, nuk do është shini më. Do i marim lekat? Jo, marrë këtë pash, kemi 1 milion. Kërke pun leshi për ka vëzaj. Ma? Shqetra thar. Për kanë mërë e ka. Vesh fejka ka bu këtë. Sa glava. Edhe mire ka për ka vëzaj. Qka kia e Ganimet, qka e tu qëfry? Më ka i tu për loku. Edhe? Të shuaj që bodallën shuaj, edhe kush është me majt bodallën me bëk që shuaj. A, Orhan, more për leve. Edhe nuk shumë vlorë, edhe ma shumë vlomin nuk e morë me veti. Kare, ka me bosa një bërishë. Ka me thonë, nipat e nipit nuk erdhët. Qashtu. Mila, shkojmë shpe. O, a qap di, ju mërë paska shku që në fika në vlorë. O, qërë fika, sa mirë po do!
Atër, kur ata ja ish, u za te pesma që mali, nuk u mu me veti. I këta më redrash se i vogël jesh. Se më shatorit, me telefon dur. Ha, fikrimi. Që, ta që në telefon, që... Ha, fik! O, Orhan Kishku! Kësher ka televizori, a je kam shet! Jes këtu, në fesën e 100 vjetorit të fesës flamurit. E shala, bashkë të tubë me stabura e festojmë edhe 200 vjetorin e flamurit.